Po nuk mund të nxjerrë foton nudo në ekran zot Çako. Do të nxjerrë WhatsAppin ton personal foton. Jo, s'e kuptoj. Si thotë Mitropoliti, dëgjoni. Mitropoliti vjen i merr zyrat e Top Channel. Mitropoliti thotë, na sillni faktet. Nëse të vit me kërkesë zyrtarit i marrin në zyrat e Top Channel. Nëse ju nuk i bëni publike, çojini Mitropolitin Beratit. Po si mund të nxjerrin ora 20 të mbrëmjes? Nuk është kjo çështja, zoti Çako. Nuk është çështja a i publikojmë apo nuk i publikojmë ne, po themi, fotot nudo të një zonje e cila ka ardhur të denoncojë se kjo është fakt. Po bra. A do analizosh mbi fakt? Kjo është fakti, ju analizoni mbi fakt. Zonja e cila po i sjell Rudinës, gazetares së Fix Fare, foton e saj nudo po mashtron? Po ashtu e nisi ky zotëri, është ajo që ti zotëri, është nënë e dy fëmijëve, është dhe gjyshe. Jo, dhe në këtë moment, zotin sa po nisi analizën e vet, duke folur për një prostitut dhe unë nuk besoj që zgjedhja e të treguarit të kësaj copës dhe të Biblës është rastësore. Mendoj që insinuon diçka. Dhe edhe një herë po ju them, ju mendoni që ky zotëria është një përfaqësues shpirtëror? Mendoni që misioni ti më i lartë të dashuria për Zotin, unë nuk e mendoj dhe nuk e besoj. Dhe mendoj që edhe ju sot është shpjeguar shumë shumë mirë. Është pamundur të flasësh me dinë të shohuar faktin. Ai duhet të kishëruar automatikisht. Dhe mbi të gjitha, Prifti e pranoi vetë që ishte portreti i tij. Jo, në zotë çak, është pa, më fal, nuk duhet bëjmë fare pa në këtë pikë sa më mjafton. Pozicionet të Prifti dhe ne kemi shumë material, nuk është vetëm kjo foto. Vetëm momenti se vetëm gjë se unë nuk dua fare të bëjmë pal në këtë bisedë. Dua të flas thjesht dhe qartë me ju. Po, qartë, urdhë. Flasim vetëm bashkë, pra pa ndryrjen e Zhakut apo të Rudinës. Më thoni ju, çfarë nuk ju bind te faktet që patë, se unë e ndoqa, e kam dikur dy herë emisionin në YouTube, se doja ta kuptoja mjaft mirë. Moj të lutem shumë, unë nuk shikoj asgjë aty, që është provokative, unë thjesht shikoj, dëgjoj, se nuk shikoj asgjë aty, e foto nuk shikoj asgjë, po unë dëgjoj, akuzën e një grua, që kishtë edhe burri në kra, më falë, që më bëj një prifti, kaqë. Ju besoni që në një televizion si Top Channel në orë 20:00 do shihni foto nudo? Po mirë më, në mos e nxjini publikisht, çoja në mitropolis po të... Po të vi në zyrat e Top Channel dhe ti marri se po vin institucione nga më të rëndësishme që nga të drejtësisë deri tek të tjerat vi në zyrat e Top Channel dhe i marrin faktet. Një minutë. Ju që ja bëni kështu, po ja bëj dhe unë kështu. E lexove deklaratën zyrtare? E lexova. Na jepni fakte, se nuk mjafton ti që pa një emision 25 minuta aty me skandalin që ka vënë gjithë dynjaja duart në kokë, zoti Çako, për këtë. Është diskutuar. Po edhe më do tani doni bëni shoh. Urdhro, ja tek e kemi deklaratën. Perfekt, e kemi. Është diskutuar me Mitropolinë e Beratit dhe vetë emisioni Top Channel nuk e ka dhënë, e ka vonuar një vit se nuk ka pas fakte. Po sa u morën nga e tia faktet, po si mund të transmitojmë në të dalim vetëm një deklaratë e gruaj. E zonjë i radërës dhe ne të nxjerrim hallin që ka ajo. Zotri, për këtë temë dhe kronik është punuar 9 muaj. 9 muaj. Fix Fare, Top Channel ka përgjegjësi ligjore për çdo gjë që merr përsipër për transmetuar. Ne nuk do të bëjmë gazetarë të miratoj faktet, se ky zotria nuk është prokuror. Për çfarë do të japu ka shumë llogari? Ka disë ne jemi mbledhur këtu sepse ka disa fakte. Ne të gjithë jemi thirrur për të analizuar një ngjarje që ka disa fakte. Ne nuk jemi këtu për të thënë a janë të vërteta faktet apo jo. Nuk kemi institucione ka treguar vetëm që tregon a janë të vërteta faktet. Në 22 vite të vendit ka qenë gjithmonë personalisht Prifti në fjalë. Bëjmë një gjyç sikon e komunizmit tani. Ta vëmë Prifti. Jo, mo zoti Çako, ato i bëni ju që insinuoni që gratë e botës janë prostituta. Po jo, mo zoti Çako, jo. Që në hyrje të bisedës e nisët krahasimin me ashtu. Po jo, mo zoti Çako, jo. Si flet për qartë shumë herë. Ju për magjin, kur flisni për magjin, atëherë jeni në rregull. Kur vetëm dikush do të kemë problem për qartë. Ju zoti Çako, kur flisni për magjin dhe kur flisni për abortet, atëherë jeni në rregull. Po, ju jeni ekspertë për se kemi qenë disa herë bashkë për teologji dhe flas për gjitha fushat. Nëse ato janë institucionet fetare që do vazhdojnë të bëjnë gabime në gjitha fushat për të marrë materialin që dëshirojnë. Do shumë gjëra nuk e bën asnjë gjë mirë zoti Çako. Bëni mirë që ju të fokusoheni te një fushë dhe të ndrisni tek ajo fusha, se tek të tjerat jeni duke dështuar vazhdimisht. Po ti, un po flas për teologji dhe për drejtësi.
Po jo mos zoti Çako, ju s'po fisni për teologji, se nëse do fisni për teologji, gjëja parë që do bëni do kërkoni të falje. Do i kërkoni të falje besimtarëve dhe publikut, të cilët janë përmballur me një ngjarje të tillë. Ja çfarë duhet të bëni? Nëse ju jeni udhëheqës shpirtëror, gjëja parë që bëhet është kërkohet falje, mos zotri, kërkohet falje. Nuk akuzohen gratë botës se janë prostituta. Prandaj unë nuk besoj as në rolin tuaj, as në formimin tuaj dhe as në deklaratat tuaja, dhe më vjen shumë keq që ju keni hapësira në publik për të denigruar edhe më shumë rolin tuaj. Dhe unë jam e sigurt që vitin tjetër ai numri i atyre personave që nuk do besojnë vetëm do jetë në rritje. Dhe ky është pasojë e deklaratave nga njerëz si ju. Ky është problemi. Se unë kam të zotrin këtu afër që është gjithashtu pastor dhe vetëm gjë që tha është toleranca. E vetëm gjë që po flet dhe po shpërndan është toleranca. Kam shumë interes ta dëgjoj pastorin me gjithë debatin që dëgjova në studio. Si veprohet? Vetëm një moment. Të them hapur, këtë është një tragedi, sepse këtë ndotet emrin e Zotit. Por problemi është, kër njerëzit nuk ndjekin baza e Biblës, lejojnë loj-loj gjerat, loj-loj hipokrizi. Biblë është e qartë, martesa është për një burë dhe me një grua për gjithë jetën. Edhe gjithë këtë gjerat është thjesht teatr, sepse nuk kanë asë një bazë, sinqerisht, mbi qëfar ne themi është fjallë e Zotit, Biblia. Edhe është një tragedi, sepse shumë njerëzit do të revoltohen nga këtë hipokrizi. Edhe bën njollë mbi emrin e Zotit. Por këtë nuk është përfaqësim emrin e Zotit. Nuk është përfaqësim i denjë, thoni. Fare. Jo, do të dëgjoj pak Migenën, Zoti Çako, se nuk e kam dëgjuar fare dhe i kam ngrënë goxha kohë. Migena, të lutem të kërkoj ndjesë, më thuaj. Po, atëherë ajo që deri tani po zhvillohet aty është thjesht një debat personal mbi sulmet që po i bëhet një emisioni si Pix Fare edhe mbrojtjes që po i bëhet vetëm një figure të një personi X që asë më intereson fare kush është. Dhe pjesa tjetër pastaj që po zë debat është sulmi antifetar që Jacqueline përfaqëson. Po, sulmi antifetar. Që jena etiketuar si ekstremist. Ekstremiste je, Migena, ekstremiste je. Ekstremiste je, Migena, sepse thua që se fëmijët që lindin nga marrëdhënie jashtëmartësore janë fëmijë të cilët nuk kanë kujdesin e duhur dhe që burra duhet të marrin nga qindra lloj grash. Kështu që ekstremiste je, Migena, shumë ekstremiste je, me thënë të drejtën. Kemi qenë disa herë edhe bashkë në panele të ndryshme. Dhe unë nuk e nisa këtë bisedë duke sjell ujin te mulliri im dhe duke thënë, shikoni, mos ndiqni këto shembuj. Përkundrazi, thashë gjë e parë që duhet folur është toleranca dhe kontendjesa. Migena, nuk ta kam frikën ty, dije. Jemi në fund. As ty as përshënimeve të tua. Pyetjen e kam unë të fundit edhe do ta mbyllim Rudinat, kërkoj ndjes. Ka një part 2, vazhdon diçka me këtë ngjarje? Jo, vetëm të pyesja zotrin. Skemi më sekonda. Jo, nëse, si ka mundësi që ajo zonjë njihte çdo skut të asaj kishe? Dhe shkoj deri në fund ngjarje. Falenderoj shumë të pesë, Zhaku, shumë faleminderit. Pastor, shumë faleminderit. Dina.